Rama zgjodhi sërish Gramos Ruçin si kraun e tij të djathtë mes 10 deputetëve të vjetër dhe të rinj. Por ne këtu jemi dhe do të jemi një skuadër që nga Gramozi, i cili do të vijojë të jetë në kraun tim të djathtë, pavarësisht se tani më i veçliruar nga çdo funksion publik, pasi askujt mos i vi keq, po askush nuk e zë dot atë vend. Në pritje të emrave të rinj të qeverisë, mbrëmjes së premtes, kryeministri Rama konfirmoi në detyrë Tavlan Ballën në krye të grupit parlamentar dhe Elisa Spiropalin si ministër shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Që dy meritojnë një falënderim të veçantë, së bashku me konfirmimin e tyre në detyrë për mandatin e tretë, dhe kanë plot mbështetjen tonë për të çuar në nivel tjetër performancën e Partisë Socialiste në kuvendin e Shqipërisë në funksion qasjes së re për cilën u përpoqja të flasë më lartë. Sa u përket atyre që nuk do të jenë në kuvend, Rama theksoi se do të përfshihen në ekzekutiv. Gjatë mandatit tretë nuk do të jenë përsëri në kuvend, do të kenë mundësinë të përfshihen në punët e mëdha të ekzekutivit dhe të partisë, cilës duhet paralelisht me qeverisjen të japim një energji të re. Duke rikujtuar sfidat e 4-vjeçare që lan pas, Rama rikritikoi opozitën për djegjen e mandateve, duke ushuar edhe shpresat për zgjedhje lokale të parakoshme, ku theksoi se ato do të mbahen në 2023-in. Edhe kundërshtinë destruktive të opozitës deri në absurdin e djegjes mandateve. Tani nis njëkohësisht në tre hapësira të ushtrimit të detyrave tona, kuvend, qeveri, parti, puna e madhe për dy fitore të tjera, shumë të rëndësishme në mbështetje të vizionit Shqipëria 2030, zgjedhjet vendore 2023-it dhe zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Pavarësisht retorikës dhe veprimeve të opozitës, Rama përsëriti ftesën për bashkëpunimin me Partinë Demokratike. Doja jone bashkëpunimit me Partinë Demokratike do të jetë shtrirë pa kushte. Dhe pavarësisht nga sjellja, nga retorika apo nga veprimet e rivalëve tanë. Kritikat e Ramës kaluan edhe kufijt kur foli për Ballkanin e hapur dhe refuzimin që vjen nga Kosova. Nuk është sekret se me qeverinë e Kosovës gjërat nuk shkojnë vaj. Dhe mosdakordësia për Ballkanin e hapur ka marrë një peshë të pamerituar në këtë mes. Por Kosova është pjesë e pandashme e jona dhe e së ardhmes sonë për bashkët, dhe ardhmja duhet na bashkojë gjithnjë më shumë. Prandaj ne do të punojmë për kushtim që me qeverinë e Kosovës kemi marrëdhënie sa më vëllazërore. Javën e ardhshme do të mbledhë asambleja socialistëve ku pritet të bëhen publik emrat e kabinetit të ri të qeverisjes.